Ska më frik, ska, nuk ka fare. Sepse asnjë se ka futën ndoshta logjikën, siç Big Brother me tjerë te ke logjikën tënde. Dhe është strategjia ime. Kaq. Okej, okej. Për ta, për ta. Strategjia po, tjetër gjë. Është loja ime. Tani do njifeni me lojën. Po çfarë do të gjelin që sa ai që del kthehet me biletimin, çfarë do gjelin? Zoti e kthehet. Zoti e kthehet. Patjetër. Patjetër, prapë lumtur do jem. Prapë shumë i lumtur do jem. Shumë gjithë qëllimi. Qëllimi është që të bësh teatrin në këtë lojë, të ndihet siç ti u ndjeve për 3 ditë. Qose ka fat le të kthehet. Patjetër, dhe është i mirë sa ardhur, si çdo kusht tjetër. Ma ta lexoj çik ty se unë ti më se mora vesh. Patjetër. Jo, më. A, ti pas ke gjot tjetër, grob. Ti qa ke? Un kam 5 muj. 5 muj qa? Qa për ty qa e ka për nëse ti me në tja? Jo, së pas kam 5 muj. 5 seanca, ju falakdon, qa është kjo muj? Ju falenderon. Do me thënë, në një lojë, 5 seanca, ju falenderon. Ju arritet, në diskutohet jeta, arritet diskutohet që s'do kem buk me angër. Se di. Kë Romeo. Se di farë. Romeo, a kupton ti për qarë për një nominim që ti tundesh edhe dridhesh, të përmendesh ti mua që do ngjelem unë pak bukë dhe s'do kem ku punoj. Kush je ti? Kush je ti? Po. E kema atë, jo me këta. Shlidhje ka, është lojë. Fute me dy kundërshtar të fortë, dalë një nga këta. Unë lozë me më të fortë. Po me të fortët pra, po jo me këta të dy tjera, se s'kam faj. Ja, nuk jam dakord. Ti tua për Romeo, po të dalë të tjera. Po që më të fortë. Si do dalje me këtë dytë që tjeti shumë mirë? Gja ime, nga ikë më aftyra. Nga ikë më aftyra. Nga ikë më fare. Unë vënoj, po nuk arroj dhe kjo është e sigur. Se qo se e të jashtë, provoje me të fort, jo, po dojnë. E di shumë mirë që edhe pak nuk delë. Edhe pak nuk delë. Kështu që si që më vrau, një të vritet. Në publik, në publik. Shumë e thjeshtë. Shumë e pasër, shumë e trejtë. Ti e di shumë mirë që e jashtë. Jo, po dua tjetë. E do këtu, a, ok. Po në mështë duja të jashtë. Dua tjetë. Dore një nga ta, ok? O vetë të jashtë jashtë. Jashtë në duke? Po jam ajo pjesë ka dalë me mërzitat, e personale, kaq. Me mërzit, me qitë në vetë. Jo, ti e mërzit, po a i do jetë prapë përshëndru më lojë, që këshu nuk zjedhe zjo. Që zjodhe? I bën zjedhe personale, okej, i pret një kram. Po a i prapë do jetë i fort më lojë, që do bësh? Jo, e forcon dhe në shumë. Sepse gjitha ajo që bërë, nuk ka, nuk duat të shpenë. A i e mullohë të gjithë që të shpenë. E zori vetën, e vullosim. Vajsi me e dhe.